Mbështetës i Partisë Demokratike nga viti 92. Fatkeqësisht, anëtar i Partisë Demokratike prej pak muajsh. Kjo falë mbështetjes së zotit Këlliçi. Pasi Partia Demokratike mua, njerëzit e mi dhe të gjithë njerëzit si ne, na ka harruar. Prej shumë kohësh. Ë, e thashë këtë hyrje jo për të bërë viktimën, po për t'ju treguar juve zoti Berisha, përfaqësuesve të Partisë Demokratike, që këto lloj ngërçesh janë problematikë shumë e madhe tek shqiptarët. Sepse neve jemi pak hatërli, na mbet hatri për shumë gjëra. Dhe në qoftë se nuk na plotësohen këto gjërat, në thonjëza plotësim, fillojmë kemi këto çedimet tona. Unë jo. Po, shumica e njerëzve këtu në lagjen time, për unë, ku unë kam 40 vite, kanë rrëshqitur nga pak nga moskujdesja e njërit apo tjetrit në Partinë Demokratike. Kandidati Mançurian, i cili fatkeqësisht është kryeministri i këtij vendi, nuk lë që të shpëtojë qime ke këto gjona. Në rastin tim dhe në rastin e shumë njerëzve si puna ime, nuk do kishte prit fare që unë të merrja mikrofonin ose të shkoja të vija tek forca politike, por ai me patronazhistët e tij na ka numëruar dhe numrat e këpucëve. Kështu që unë dua t'ju them juve zoti Berisha dhe Partisë Demokratike, të cilën unë vërtet e mbështes që nga 92-shi. Do të kemi fuqinë që t'ia ndezim njerëzve, domethënë shpresën për të ecur përpara për mirë, sepse shpresa ka vdekur. Absolutisht. Ka vdekur totalisht. Domethënë, reforma territoriale, burgu, Vatikani e tjera, pa dashur të ofendoj askënd nga parafolësit absolutisht asgjë. Nuk e vë njeri ujin në zjarr për këto. Neve duam të na ngrehet, të na rindizet shpresa. Të jemi prapë me atë flakën e vitit 92. Faleminderit. Shumë faleminderit. Njëherë të falënderoj në mënyrë të posaçme për mbështetjen që i ke dhanë Partisë Demokratike nga 92-shi deri sot, të falënderoj me shumë mirënjohje. Por të falënderoj gjithashtu për çështjen që ngrite, që është një çështje shumë thelbësore për ne. Për secilin nga ne këtu. Dje, unë pata takim me një grup të rinjsh. Demokratë, ata dhe të aktivizuar. E pyes unë i them tani më thoni ju mua, çfarë duhet bëjmë ne që të tërheqim më shumë të rinj? Pak a shumë ç'është e vërteta. Ai në një formë pak më ndryshe po paraqiti këtë problem që thoni ju. Ne duhet të jemi të hapur miq. Ne në këtë mision më jetikun, ju them unë ju, është më i rëndësishëm se 91-shi. Është më i rëndësishëm. Ta kemi shumë të qartë, sepse 91-shi ishte një sistem domino. Edhe Milosheviqi e mbajti sa mbajti po iku. Duhet të them, nuk e mbanin dot ata në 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 në, në vazhdimësi. Kurse sot ky është sistemi më i rrezikshëm që kanë patur shqiptarët për ekzistencën e tyre. Ne kem nevojë të afrojmë çdo qytetar të ndershëm. Ne kemi nevojë t'jua them këtu haptas të ndahemi me çdo njeri që përdor këtë parti për interesat e vetes tij. Po, ju them unë ju. Edhe do e them haptas. Këtu në gjykatë zhvillohet një gjyq. Në gjyq shkon socialiste e thekur nënkryetare e bashkisë Tropojës. Ajo ka ndërtuar një urë. Ka ndërtuar një urë. Në fshatin afër shtëpisë motrës vet. Edhe ka paditur komuniteti. Edhe asaj i kanë hapur. Po nga ana tjetër, këshilltari im. Asfalton rrugën një kilometër te klubi i tij. Dhe pastaj del dhe bën teorira. Nuk është këshilltar imi në këshilltar rrethi, këshilltar bashkiak. Me këta do ndahemi ne. Do ndahemi ne. Po, ne duhen njerëz idealistë. A duhen njerëz të cilët, siç më tha i riu dje. Unë tha, doktor tha, unë e dija tha që prindët e mi tha do m'i shihnin me të keq, student ai. Prindët e mi tha do të m'i intimidonin, do të m'i kërcënonin dhe m'i bënë tha. Po unë tha nuk u ndava. U thashë prindërve, unë do përmbush detyrat që kam. Ndaj dhe duhet duhet kemi duhet hapemi. Ndaj idealistëve, ndaj mbështetësve. Është detyrë e jona, është mision ky. Ne duhet të përmbushim këtë mision duke marrë me vete, duke duke afruar njerëzit më të mirë. Njerëz me vlera. Sot kisha në zyrë një tjetër. Jo, më tha, unë tha kam sipërmarrje. Edhe me dy djem të punoj. Po copë të bëhet, unë nuk, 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 nuk devijoj, nuk, nuk lëshoj kurrë nga ato që besoj. Dhe është shumë e rëndësishme kjo për ne. Edhe njëherë mos harroni, shqiptarët nuk na treguan vendin ne. Jo, nuk na hoqën nga skena. Mund të na hiqnin. Edhe kjo është një detyrim shumë madhor. Yni ndaj tyre, ndaj besimit të tyre. Reforma territoriale, shumë drejt se më, më shkau pyetja. Tani, çfarë kanë ndërmend të bëjnë këta? Këta kanë ndërmend të zbresin tek 28-30 bashki. Që ta dinë. Dhe kjo platformë është absolutisht e shpopullimit të shqiptarëve. E shpopullimit. E asgjësimit të gjitha shërbimeve për ta. Edhe ky ju thotë, ja, merrni Diellën, merrni e-Albania. Një sharlatan. Pra, në qoftë se ne, mirëpo nga ana tjetër, jemi i hapur, se këtu flasim, ne kemi një presion real nga njerëzit tanë që ne duhet të jemi në, në reformë, sepse me të drejtë, thonë që kur u bë e para, Partia Demokratike bojkotoi. Çfarë do bëjmë ne tani? Ne do bëjmë projektin tonë. Dhe do e paraqesim ju dhe të gjithë shqiptarëve. Do e paraqesim dhe në komision, sigurisht se ne s'kemi vota. Por ne do sqarojmë të gjithë qytetarët shqiptarë se cila është ndarja jonë territoriale në interesin, si të gjykojmë ne, në interesin më të mirë të shqiptarëve. A do e pranojë Edi Rama? Jo, nuk pranon. Ai tani nuk pranon asgjë tjetër sepse e din, e ka kuptuar qartë se po shkon i sigurt drejt fundit. Nuk pranon. Ai është i tmerruar. Është në është është në një në një tmerr që e pasqyron sa herë del para jush nuk e fsheh dot më. Kjo është historia e reformës territoriale. Dhe reformën zgjedhore ne do pregadisim. Nuk pranon ai. Ju them unë ju. Nuk pranon, sepse një njeri që vendos të shkelë, të mos pyesë për normat demokratike, për parimet demokratike, ai nuk pyet për asgjë pastaj. Ne do paraqesim, ne do do të hartojmë programin tonë, do, do, kodin tonë, ndryshimet që ne ne do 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 të duhen të do, do i konsiderojmë domosdoshme, do i paraqesim para jush, do i paraqesim para shqiptarëve, do i paraqesim në komision. Kjo është e gjithë historia. Faleminderit doktor. Vijojmë me pyetje të tjera.